my dues. Time after time, after my sentence, I committed no crime. And by mistakes, I've been a few. I've been my shadows and dreams in my past, but I've come through. Dahet nga jeta në moshën 47 vjeçare nga një infarkt miokardit, legjenda e fanelës numër 11, Kujtim Majaci. Një nga emblemat e futbollit shqiptar, midis shumë futbollistëve të viteve 80, është dhe Majaci i Apolonisë së Fierit, që i dha emrin futbollit. Majaci, ky djalë i Fierit, është rritur pranë stadiumit Loni Papuçiu, të cilën e kishte 100 metra larg nga porta e shtëpisë. Që së vogël e kishte ëndër të mbante fanellën e Apolonisë, fanellë të cilën e mbante kur ishte i mitur veshur dhe se ndante në asnjë moment. Majaci doli nga ekipet zinxhir të kësaj periudhe bashkë me shokët e tij, me Tolen, Kokurin, Tegun e Pogaçen, Stefan e të tjerë e të tjerë. Duke u bërë pjesë e 11-së përfaqësuese të qytetit të tij, ku i kompletuar me elementë të dhuntie fizike, shpejtësi, përdorim topi, gjuajtje të milimetruara, u bë tmerr i portierëve MNZ të viteve 80-90. Fanela e tij u bë simbol i sportdashve jo vetëm në Fier, por në gjithë Shqipërinë. Cilësitë e tij, shpirti i tij patjetërsuar për ekipin e zemrës Apollonin, bëri që të jetë një nga futbollistët më të mirë golashënues, duke lënë pas në ato vite shumë lojtarë të kryeqytetit që stërviteshin në fusha e me auditor më me përvojë. Majaci për cilësitë e tij dalluese u vendos shumë shpejt në qendër të elitës futbollit shqiptar, ku dhe veshi disa herë fanellën kuqezi të përfaqësuesës tonë kombëtare, si brenda dhe jashtë.